parashikuar sepse këtë takime kishim të rinë të kanevoj për punë më të mirë paguara, por për të fituar këto vënde pune, kërkojnë dhe një mbështetje më të madhe për mes arsimimit, për mes formimit profesional, ashtu si kurse edhe bizneset në mënyrë të veçantë për të ofruar vënde pune për herë të parë të rinjve të cilët nuk kanë një eksperiencë, kanë nevoj për një mbështetje për mes politikave favorizuse për sigurimet shoqërore, për sigurimet shëndetësore, për të mbështetur dhe për subvencionuar në mënyrë të veçantë 6 muajt e parë ose vitin e parë për të rinjtë të reja që fitojnë apo fillojnë një punë për herë të parë në mënyrë që të lehtësohen bizneset nga kostot të tilla. Shumë arditin edhe një Eduard Rokitje për arditin dhe për gjithë drejtuesit e Lidhjes Socialiste për Integrim.